Dili pak për jashtë, ju lutëm. Ej, ju lutëm, nuk mund të festojmë, po mos ke qetësi, se du të hap konferencë. Atëherë, faleminderit qytetarët të Strugës, të cilët sot e kuptuan dhe filluan të bëjnë ndryshimin. Faleminderit të gjithë qytetarëve, sepse sot unë nënshkruajt historia. Unë nënshkruajt historia për të vazhduar për 4 vite të ardhme, të mbaroj historia për të bërë historinë për këtë mandat. Unë jam shumë faleminderues të gjithë qytetarëve të Strugës, të cilët më votuan, më mbështeten, duke parë parasysh projekte të cilët ju afrova qytetarëve të Strugës. Gjithsesi, falenderoj stafin tim, falenderoj për Krasit, koalicionin qeveritar, falenderoj të gjithë qytetarët të cilët u angazhuan për punën, për rezultatin që dham. Shpresoj që do futemi në histori si që filluam me ndryshim, do të futemi në histori me sukseset 4 vjeçar që të mbahet mend për 20 deri 30 vjet historia 4 vjeçare. Faleminderit. Благодарам на сите граѓани на општина Струга што ме поддржаа, што сфатија дека ја имам добри проекти. Тие денеска подпиша историја, но историјата ќе се заврши во мандатот, 4-годишен мандат, каде ќе завршиме и ќе имаме историски успех за 4 години. Сакам да се заблагодарам на мојот штаб, на коалиционите партнери, на коалиционната влада, сите граѓани на општина Струга што ми верува и ме поддржа и верувам дека нема да ги изневерам и ќе бидам градоначалник за сите граѓани на општина Струга. Благодарам многу. Разликата е повеќе од 500 гласа и мислам е доволно то, имајќи го предвид дека ние водевме многу цивилизована кампања без притисок, без подкуп, без никакви клевети и така натаму. Sigurisht që fushata e dyre ishte shumë ashpër, shumë e egër, edhe blerja e votave, edhe presionet, edhe gënjeshtrat, sigurisht që e shtin në hamulli qytetarët, por megjithatë ne i arritëm, ne fituam, ne u treguam më të mirë dhe qytetarët këtë e vlerësuan. Falënderit. Sigurisht që diaspora është jo vetëm aspektin ekonomik, por edhe në aspektin politik është një ndër elementet kryesore të qytetit të Strugës. Ato të keni konsultuar në Këshill duke qenë se Kjo mbetet të flasim pas nesër.
Oh,